Mimoz. Mirë më ngjesë, kej falimderit për ftesën. A ka marrë malli për këto lidhje me media, me folë për problemet po, komunës? Po, zyra ankesave. Për zyra ankesave. Po, nga njëti me dium. Më ka marrë malli, në fakt, bashkëngjej me gjithë kolegë, ishë kolegë të me, ose kolegë të këta që janë sot në kryet kuvendeve komunale, e di që është vinë me qenë situatë shumë stresuese, me kërkesa shumë të ndoja, por nuk është që edhe nuk kemi faj, po flas faktori njeri, e në veçanti gjitha ato subjekte politike që kanë qeverisë shumë gjatë në periudën e pas luftës duhet me marrë përgjithsi edhe në përfaqësuesit institucional, Ministria e Mjedisit, është e të mërshme që ka ju kemi bo lumejve në këtë periudë. Do me thonë, faktori njeri është ai që ka ndru rjedhën e lumejve, që ka eksploatu zhavorin. Faktori njeri është ai që i bën ndërtimet jo kualitative, qoftë edhe në rjet kanalizimit edhe tujsjellësit, që është ka ndodhur tash në Gjakovë, me zvoglimin e gypave, pastaj me pamundësinë që të ketë drenazh të mirëfillt. Tash kem dëgjuar edhe për ndërtesa që ndërtohen mbi puseta, që i mshelin kanalet e drenazhave për një ndërtim. Po, për ma keq, për shembull po flas për përvojës Gjakovës, janë ndërtimet në breg lumejve. Janë transferimet e pronave prej pronë, se tash zakonisht në krejtë Kosovën me ligjin e ujrave, ajo, do të thonë, krejtë hapsir, lumi dhe shtrati lumi dhe brigjet e lumejve janë pronë publike dhe janë nën menaxhim të Ministrisë Mjedisit. Ndërsa në rastet caktume, në afera korruptive, këtu hapsira, brigjet lumejve, jënë bon transferim të pronave, natyrisht jashtë ligjshëm, por jënë legjitimu, edhe ka ndodhë ndërtimet larta. Edhe kur ka ndodhë ndërtimet larta, atëhere, krita të banesa, krita të shtëpi, kam probleme. Ka zhvendosi, fatkecisht, të grupeve minoritare në veçanti Roma Shkali, që jetojnë në brek lumit, ose, të bëthon, ata vetë kanë vendos, ose i ka zhvendos komuna, ose një autoritet, hajtë se ju bojmë zgjidhjen ma vonë, tash ata e në rrezik permanent, edhe është, me të vërtet duhet një strategji e veçantë për të ardhmen, se si duhet mjë qasë e para rikëthimit lumejve në shtratin si kanë qenë, sa do është e mundu në sanimit, mbjellje se drojve sa ma tepër, kemi dëmtu tepër shumë hapsirat e gjelbërta, në fakt, bimët, kemi prish flore në faunën e shumicës, se këtëre hapsirave qoftë edhe me ndërtime krejtë skej lumejve ose dhe brenda lumit. Po se më duke të plët njështë nuk e din rëndësin e drujve edhe rëndjive drujve për me ndalë degradimin e shtratëve të lumejve, bledhjen e dheut ose bartin e dheut. Me mbajt po, ashtu sakt është bashkë për saj përket mbajtjes, do me thënë, dheut, gurve, krejtë, që ka është material natyror, po për erozionit dhe ndërtimet, këto vetëme kanë përshpejtu, do me thënë, degradimin edhe kanë rritë shansën e vërshimeve ato që ka poshojmë, por gjithashtu mos të harojmë, i kemi edhe rastet e lumejve dhe prishjes rrjedhës e tyre për hidrocentrale, dhe aty ka me pas. Do me thënë, na kemi i bu këtë, si me thënë, një farë situate kontradiktore, ku në moment ku në vendet caktume së kemi ujnë e pijes, e nanën tjetër në merë uji. Do me thënë, është një situatë e cila nuk mundet veç me ju faturu një farë forme, për të në thoi za faktorit natyrë. Është e vërtet që ta shënë kushtet klimatike se ka ra shumë shi, por, përse se na kemi pas asituitë edhe matë madhe, me borë, kur në marse në prele, kur është kri bora, dhe me thonë lumejt kanë qenë nivellë edhe matë nalë, dhe nuk ka pas kësi degradimi. Tash me shina, ndështë ta që 2-3 ditë gjasin, ty të ndodhë vërshimi, si ka ndodhë në shumë komunatë Kosovës. E, përthëm, kjo është një përkushtim, por edhe kësa i thjeshtë shkurt Shqip i vjen era korupcion, mos menaxhim, mos marje përgjithsisë për shumë vite me radhë. Pa kemi edhe munges të profileve ndryshme që duhet me bo si popull, që kanë përvoj, në më thënë menaxhim, të këtyre ndërtimeve, të planifikimit urban, të sistemeve, të mbledhjes të ujit, drenazhës, a kemi edhe munges të ekspertve në këtë lami? Jo, munges të ekspertve nuk kemi, kemi munges të kredibilitetit edhe mos përdorim të këtyre ekspertve. Si kemi në vendin e duhur? Absolutisht, ose kemi, si me thonë, një farforme, edhe këta ekspert kanë bo një pazar të asaj natyre me përfitimet momentit. Edhe kërë ka po që këj sistemi shkërën rapshtë, që ka e mone, ose kush jo mone që mojmi drejtu punt në Kosovë, kemi pas shumë rastet tila. Po, inxinjer të mirë, hidroinxinjer, inxinjer në ndërtimtaris, mekanik e tjerë, mbesoj që kemi, po fatkecësisht, nuk ju kemi dhënë shansën sa duhet në vendin marrë, se ata nuk është veç me qenë aty, ata duhet me pasë edhe kredibilitetin e natyrisht edhe forcën për me marrë vendime me si vendime. Të dhënë krejtë është të vullneti politikë?
te vullneti politik edhe natyrisht te guximi qytetar, të dyja të bashkë. Se edhe nëse nuk ka pas vullnet politik, guximi qytetar edhe artikulimi më i zëshëm ka shumë me bën ndryshimin, e këto dyja tash bashkë ndoshta ka ardh momenti s'po di, po e shohim që tash kjo krejt ndoshta në afat shkurt i ka ndihmuar dikujt, por në afat gjatë ka dëmtuar të gjithë. Po. E tash fatkeqësisht po duhet më ndodh këtë lloj fatkeqësisht që më kthy edhe më mendu gjithë që më vedisu njerëzit për nevojën e planifikimit mirë dhe ndërtimit mirë, po është po ketë edhe natyrë njerëzore kjo. Po edhe para ndalimin e degradimit të natyrës. Po. Jemi ty shkatru natyrën enorm me shpejtësi tepër të madhe, po na ndodh gjithandej, po na ndodh në hapësina në qytet. Veshojmë vetëm sa janë zvoglu hapsinat e gjelbërta. Veshojmë edhe kodra që se ekzistojnë mu. Kodra që se ekzistojnë mu prej gurthyzve, po. Ambient të ndotur, do më thonë aer të ndotur, djegjet, vajrave të randa, përdorim për ngrohje në kohën vetëm sa për me kursy individ saktum, ndërsa me dëmtu mas të madhe mjedisin. Duhet me pas regula. Nuk kemi jashtë, shme thonë, nuk kemi ne matë këqet më botë, ose nuk është që s'ka ndodhë në vende tjera. Kemi po, ka tregime vërteta, në fakt, storje që janë portretizu edhe për mes filmave të ndryshëm, të rasteve të tila që kanë ndodhë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Mbretërinë e Bashkuar, ku kanë ndodhë skandale të mëdha, ku ka pas humbje tjetrave, ku ka pas, domethënë, dame ku janë smu njerëz për ndotje ose për shkatrime të tila, po mandej ka hyrë shteti dhe ka marrë, domethënë, një politikë ose një legjislacion i cili i ka ndalë degradimin e matutjeshëm apo ka vendosur rregulla shumë strikte. E tash është momenti për me ndërhyrë shteti, do më thënë është momenti për me u bë politika të cilat e para e regulojnë komplet menaxhimin e ujrave në Kosovë, e regulojnë ndërtimet në Kosovë, do më thënë vendosin kodin ndërtimit, ende nuk ka kalu, as ka ardhën ku vend. Do më thënë, ne flasim edhe për eficiencë të energjisë, edhe për qashtjit midisit, edhe për qashtjit regulimit urban, edhe për qështjit e zhvillimit social. Edhe nuk e kemi kodin e ndërtimit të cili ka ardhën në kuvend. Wow. Na e kemi thirë mimozën i tërgova ma herët, kemi folë ma herët me toja dhe kemi thirë me folë për një anë tjetër të mimozës për pjesën e, po flasin natash për shëndetin, për ambientin, për gjitha, po për pjesën e vrapimit, po ja që ndodhën vëshimit dhe dash me folë ma shumë për këtë. Nuk pa lidhje se të dyrat janë të lidhuna. Aktuale një me janë shumë të lidhuna, të dhënë degradimi ambientet dhe gjitha këtu ndikojnë direkt në shëndet, po që ka mundi me bo gjithë na për shëndetin tonë, është mu marrë me aktivitetet fizike. Sot e patëm një të më shumë nga Gjilani, të të një vjeqar, bënd të aktivitetet fizike, vrapon të edhe këndon të kohën, edhe nuk ishte të amon moshën e kishë veç numër. Po, që sot e ke njësë mu marrë me vrapim, a ke vrapu sot a ju, në mëngjes? Sot nuk kam vrapu, në fakt asë kom ushtru, ato ju faturoj juve. Përshka këse kom pas marrë këtu, edhe, përse trafiku në Prishtinë është i të mërshëm. Dhe më thonë, gati gjusë more i bona prej, ndështë në distancë shumë të vogël, prej bregu djeli diri këtu. Po, ma mirë si të shohë të vrap. E po, me siguri që po. Vatër ishtë dashmarë me patika dhe ndryshe po. Vishme. Me gjithat, ko fillu intenzivesht, mu i me thonë për një 6 vitet e fundit, po. 2014-2015, edhe kjo shumë koincidon me, po. është interesant, koincidon me kohën sa kom qenë kryetare komunës në Gjakov, në kuptimin e aktivitetit kështu intenzive dhe tregullt. Po. Edhe ajo më kanë dimu në fakt një farë balancimi shumë të mirë, të ngarkesave, stresit dhe gjithë obligimeve. Dhe ata që mendojnë që mos gjuhere të me vrapu ose mos gjuhere të me ushtru, të merë energjinë ose lodhësh për ma vonë është e kundër ta. Vrapimi... Unë jem tut ka njerë që mas ditë të një merë gjumi. Paj mundet më kohën ndo një moment, por t'jesh i bindur edhe t'jesh gjithë bindur që energjia e cila kthehet edhe reciklohet edhe pozitiviteti është definitivisht diçka cila nuk mundet me ndodhë nëse sikur s'është vrapimi ose ushtrimet. E para dhe e dyta, qasja nda jetës edhe ideve që t'vinë. Ashtë shumë lirohet mendja dhe atë shumë, do më thonë, ka një rjedhë të energjisë pozitive dhe të mendimeve pozitive që unë personalisht e ndjej se kryot një vashmëri ma ndenjë ndaj qasa e ndjenje. Shumica atyre që vrapojnë, ndështa nuk e kanë vetëm vashmërin me procesin e vrapimit, e kanë vashmërin me procesin që vjen me njëherë mas vrapimit, me lirimin e endorfineve, me kryimin e një dialogi.
diapazoni, po, kështu një optimizmi një. Ndonë një ditë kështu i këmbua 80 km në gërmi vrapë dhe mas asoj edhe mas biciklizmit që e bojmë, ndjenja është e jashtëzakonshme, dhe më thonë, masi që kryjnë, dhe më thonë, kejt ato që i tajit trunin, dhe më thonë, trupi janë të jashtëzakonshme. E ek energjin, e ek djersen, dhe më thonë, e ek toksinet për i trupit edhe liron hapsin për gjanat e mira. Sa orat më njës delë zakonisht me vrapu? Tash mas, në kohën e pandemis, jemi dalë pak ma vonë për arsysë se nuk e kemi pas orarin strikt për me... Do me thonë për orarë të punës, për të dalin prej... Zakonisht ka qenë në 5 e diçka, po? Ka qenë me një grupë 5 e 55, tash me këtë, do me thonë, jemi një grupë pak ma i vogël, jemi diku 14 vetë, pra... Një cilin grupë dela, është një grupë zyrtarë? Tash është grupi Green Team, nuk e kena bo zyrtare për arsy se, në fakt, nuk e kena bo kështu me Facebook e me këto rritet sociale, për faktin se kena mbajtë si grupë të mbyllun, për ato se grupët për rritën shumë, edhe më ndihë po është problem menagjimive. Më po më vjen shumë mirë që numri i grupeve është rritë, edhe është shumë pozitive, dhe uroj që edhe të trinë. Në është këtë e oja, është 5-5-5-si. Më ndihë ka individualisht që dalin. Edhe ajo veç e të regon që njerës që në shumë atë vedishëm për aktivitetin fizik, po nonën tjetër, gjithashtu shumë e rëndësishme me u mirë mbajtë edhe infrastruktura. Ti del në gërmi e she, unë e kom vrejtje për faktin se si nuk është zhvillu gërmija, jo mu zhvillu me ndërtime, se fatkecisht ajo pëndodhë, në atë pjesën e rrugës nga Liçeni Badovcit, nëse shkon ka fillu me të madhe, do më thonë edhe premja e drojve dhe në disa apsina, ata mujnë me deklaru që pronë private, po dhe në prona private do të me gjistu regullat të ndërtimit në rrethana ku je ofër parkut të natyres gërmis. Dhe ajo që ka, do më thonë, mu më brenë për gërmin, është pëse nuk ka për shambull terine sportive, që shka ndodhë në Tiran, në parku në afër Liçenit, në hapsinën e parkut, përveç se më vazhdojnë me mbjell droj, që nuk e di janë ndodhë mbjellja, përveç pjesës poshtë me ledinë, sa t'jenë gërmin, pjesën e si përme nuk e di sa miren, se nuk duket që ka dorë të shtetit për me i menagju drojt me i përtri, duhet me pas edhe oaza në të cilat ofrot mundësia me bëushtrime, me pushu, vendet të cilat jënë të regullume dhe të mirë mbajtuna. Ta shumë dëgju që parku i aventurave po bëhet në gërmi, po edhe është hapë edhe një shteg i ri që shkon deri në Bados, apo jo, a e keni bëhet shteg? Po, shtegun e kom bëhet, po është afërsisht 12 km. 12 km, ok. Po, në fakt, deri të Badovës jo më pak, 12 km i bjen deri të parku i Arritje. Po, deri të Badovës jo më pak, është mirë, do më thonë, kom shku në atë shteg, jo më vrapë në ecje, se kemi pasë edhe djallin e donin me vete, dhe ajo, të vëthën, po vrej që ka familjar, njerës që shkojnë si zakonisht, një si Kosovar kemi merak edhe makinat mi afru. Kom pa, në disa raste po edhe makinat afer, po le pak ma larkë se kjo për me ecë, është me makinë e ki qitetin mi aftushëm. Dhe me afru sa ma afer. Po, si dhe qoftë, po, për nuk ka, po mendoj nuk ka na i mirë mbajtjet veçanë, të është veç të me hapu më shtegu. Ta është përshamu, atje ki hapsin shumë për me mbjellë. Në mënyrë që me rujtë edhe mjedisin edhe me gjelbru, ka mundësi me mbjellë të rojshëm. Ta është, dëmë thënë, pas ke fillu edhe me këtë jetë, këtë stil tjetës, dëmë thënë edhe aktivitetin sportiv, me përcjellë edhe të fëmija, apo jo? Po, në fakt, djali madhë është të nga kalu edhe mua dhe babës vetë. Adri është 15 vjeqë, a i pomiret intenzivisht me basketbol, edhe me crossfit. Bile, ka njëherë, du e pa gjithat për kushtim, edhe seriositet ti, po frigora, se po thëmë, tash nga shqiptar tutëm edhe petë mirës, po frigora, po thëmë, më së përshkë njëhet dikur, se është, se shumë me seriositet e ka marrë, dhe më thëmë, shumë i regullt në shtrime, ka orarin e sakte, ka ato prioritare, e doni ma pak, e doni është me 9 vjeti, ka është me ecje, ma te për e marri me veti, po nuk pritan. Të më thëmë, në atë ditë në Prishtin, kure kemi bo ecje në diri të parku Arritje, 12 km, i ka bo kështu si... Super, super. Se ka njërë prente, bojnë gabimin që ju thëmë fëmijëve, duni me bo aktivitet, duni me bo aktivitet, më sërinin veç në shpe, më sërinin veç në dhomë, më sërinin me telefon, dhe rësot njëjtë në gjohë e bojnë vetë, rinë në shpe, rinë me telefon, nuk bojnë aktivitete fizike. Kështu që mënyra ma e mirë për me përcjell një mesaj ose për me ndru sjelljen e fëmijës është duke e për shembull. Më thonë, nëse lexoni libër, atër fëmija lexon libër. Jo mi thonë lexo, ose nëse pini dohën, fëmija ka me pi dohën, edhe sa të që i thonë ju që dohën i është i kesë, se ju shë edhe juve duke pi. Kështu që kjo është shumë shembull i mirë, dhe më thonë, që dalin bashkë me fëmi me ecë. A ke marë pjesë edhe në këto, a merë pjesë edhe në trenë këto garat e shtigjeve malore? Të fundit ko marë pjesë në këtë
X-Trails, maratona, gjysë maratona, po, ka marrë pjesë në Prishtinë, parkun e Gërmis njëj. E ke bo një stënishën? Një stënishën e këmë bo. Po, një stënë kilometra vrapim. Po, një stënë kilometra vrapim malor. Ka qenë mirë, edhe në fakt është ka qenë gara e vetme për mu në vitin 2020. Zakonisht në vrapime, gjatë viteve, për një 4 vite radha zi këmë bo nga 2 maratona. E organizeshi maratone në Malsis Gjakoves, e cilja ka mbet pa u organizu në vitin 2019-2020, dhe pastaj edhe një maraton tjetër diku jashtë. E fundit ka qenë maratona New Yorkut në 2019-ën, pak muj para se me humbyll krejt. E kibu, atje s'ka gjysëm, nëse kibu tamon 42 km, që është tamon maraton. Bu maratonën e pljotë dhe ka qenë një knatësi e veçantë. Dhe me të vërtit është maratona, s'përsa këm po one, deri tashë, këm vrapu disa në kryshtetet evropiane, kjo ka qenë emocion edhe në dinamikë edhe në mos njerëzve ma e bukë. Kërë kemë vrapu maratonën e parë, që sa vjetë? Maratonën e parë këmë vrapu në vitin 2016. 2016, dëpëdhën që 4 vite. A tu ka do shumë gjatë mu përgatit për me mujtë me kry një maraton, dëpëdhën është 42 km, është diku normalisht ka që e bojnë rrëdhë 2 ore diçka, për vrapusit, dëpëdhën që si jam profesionist, dëpëdhën amator, vynë 3 dherin 4 ore, dëpëdhën mu bo maratona është një ka gjavë shtirë. Këto që e the ati 2 ore, të kisha thonë të reqe sa të e bojnë veç Kjo 3-4 edhe ma shumë. Dhënë që ta është shumë shtirë edhe për trupin edhe kur gjatë ma shumë. Gjithkohës me qenë levizje, po. Pregaditje për një njeri që li nuk vrapon fare, unë besoj që me një ushtrim dhe program të mirë mundet me bo për 6 muj. Dhe me thonë, në shot që brenda 6 mujurit, por me qenë me program. I cili përshin jo vetëm ushtrimet, për përshin edhe ushqimin edhe një farfur me një regjim tjetës. Maratona është shumë si ushtrim i mirë në kuptimin për ne që si jemi vrapus profesionist, po që e bojmë si hobi, për arsy se të fut në një sistem edhe të vetë disiplines, por gjithashtu edhe të regullës në jetë. Do me thonë, me ushqim mës me abuzu, mës me pas urë gjatat natës, me rama heret, me flejt, do me thonë e ka. Qaqë sa është ushtrimi rëndësishëm, qaqë është edhe pushimi. Do të amonë stili jetës. Po, dhe të buhet një mënyre jetës e cila ty ti përcakton kufit përsa mund është më shku ose mësë më shku të e keqja, dhe më thonë të shprejit e këqia. Edhe kjo kur të bëhet mënyre jetesës, atërë me sigurisë e shëndetin e kitë garantum. Falemderi shumë, Emir Mos, për cita këto informata, folëm për gjithë shka, folëm për vrapim, folëm për vërshime, për ndërtime, për komunën, për ambientin, dhe për cita këto... Skena folë për zjedhjet. Për zjedhjet s'ken folë, ma s'po folim për zjedhjet. Më s'ti frishim e gjezina. A kime kandidu në zjedhjet? Po. Po, oke, mirë. Folëm edhe për zjedhjet. Falderi, tek. Mirë, tek, ka me kandidu në zjedhjet. Po, për zjedhjet jemi t'i folë për zdo mëramin në televizion. Kemi edhe debatin